Ishtë të kjo pjesë jam në kundërshtit të plot me zonjën Topalli, pavarësirë se duket se ajo do të kishte formalisht të drejt në një situatë ideale. Po pse nuk ka të drejt në të rrasë praktisisht? Sepse zonjën Topalli thot nuk të bën karigja lider. Në fakt, pikrish kjo gjë, po tenton të bët, të emërohesh si i tillë, për te mekanizmit të votës, dhe mbi të gjitha i gjithë kjo proces, shkon për teja saj që shikojmë sot. Kjo është një garanci më shumë që nesër Berisha ti vendosë këta njërës në listat e deputetve. Është kjo garanci afruar në bashkim bik bazën e kësaj garancije. Se sa do të qëndroj deri në fund, kjo nuk dihet. Por t'ju them një gjë që tingëllon e çuditshme. Janë dy këshilla kombëtare në dy PD-t. Që njihen në mënyrë... Si që janë dy lista, si që janë dy strukturash... Në mënyrë formale. Ky këshill i ri, i ri themelimit, që e zgjodhi sot, fjala vjen zotin Gazmend Bardhi, nën kryetar të partisë, mund të mbajë shënim që këshilli tjetër e ka të zgjedhur atë sekretar të përgjithshëm. Pra ka zgjedhur një sekretar të përgjithshëm që është zoti Noka, dhe ka zgjedhur si nën kryetar të partisë dikë që është sekretari përgjithshëm i palës tjetër. Palës tjetër. Pra mund të pretendoj për përkatësinë e tij pala tjetër, po po. Kjo nuk është në fakt e çuditshme për situatën e çuditshme të Partive Demokratike. Është prashtuar. Është qesharake kjo histori pra. Dhe mekanizmi i votës është i vetmi ai i cili në nuk e shenjtëronte do ta bënte diçka më serioze në gjithë.